Ka shumë të forta, sepse shkrimtarët e këtij misioni kanë qenë me grip dhe kanë qëndruar më pak kohë nga në për këto lokale që bëhen stand-up-e. Hey, miq, në për skena ose në për vënde ku artistët performojnë, ndodhë shpesh që të ndodhin incidente, aksidente, gjëra që askush nuk i parashikon dot, kanë nga ata që tundin skenën, ama kanë nga ata që tundin skenën aq fort, sa që bim vetë nga skena. Kemi bërë një kolaj dhe gjithë VIP-ave, artistëve, se si kanë rën pak. Ndjek. Prap. Tunë skenën, bë njerë edhe bje nga skena. Po, zonë e zotrimi, prisë një Genta Ismaili! Genta Ismaili, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, përshëndetje Shqipëri. Shqipëni, Shqipëni, Kosovë. Dhe ashtu si thot zonja Eni Çobani, përshëndesim gjithë ata shqiptarë që na ndjekin nga Zelanda e Re. Përshëndetje nga Zelanda e Re. Genta, para si gjithash, desha të sigurohem, a ke ndërmend të biesh sonte dhe kur, sepse do na bëje shumë derë. Po, kështu nuk kam ra, Ermal, kam studit pak peshë. Jo, jo, në qëse do rëzohesh për shumë, do na bënte shumë punë kjo. A, në qëse do rëzona, sot nuk e di a kumë rëzua, jo. Në thëmë, dhe adalesh. Unë kam shumë besim këty që ti dhe adalesh. Jemi që do të rëzotja, gjenë mundësina dhe bën një këshu goditje. E dita që e po atë e fjallin për të rëzuar, për thash me ka stile e thash që do bje në pesh. Tani, si ka mundësi që gjitho rëzimi që ke bërës ke thyrë asgjë akoma? Ke thyrë gjë? Nuk kam thyrë ermal asgjë. Kur të rëzohem, rëzohem me shumë emocion. Kur të rëzohem, edhe di si të rëzohem. Se nga që jam elastike dhe trupin e kam elastik shumë. E bëj shpagën, jam aerobike shumë, edhe ku të rëzohem, di si të rëzohem edhe qohem në moment, do me thëmë se e di që duhet mu qupa tjetër. Ose bëm që sigur e bërë vetë rëzimin. Po te e bërë vetë, ashtu. Po mirë, koncertet i zgjedh veti, apo ku të shkosh, ku të marin, shkon, do me thëmë? Jo. Apo i zgjedh? I zgjedh. I zgjedh. Po. Ndodhën si ndodhën dhe që dirën e për koncerte? Shumë do dhe që dirën. Aman o zote Arbi. Më ka ndodhë shumë që dira, njëra prej tyre është me kur i kam pas me vete, sarë që kam ikur në koncert, i kam pasur edhe me vete edhe dy tarabukëgji. Ha, po. Me tarabuka që i bje. Tarabuka, janë ato tupanat, si i thonë? Po. Qypat, qypsat. Do me thonë dy djemë që i bine në qypave. Po. Dhe njëri prej tyre i binte edhe qypet, po i binte edhe tupanet.
Unë ato moment dola në skenë. Ishin dy veta? Dy veta, vetëm dy veta ishin ata. Dhe më thënë, dy veta, tre instrumenta. Po. Dy veta që i bijen tre instrumenta. Po. Po. Unë hyra në skenë, edhe po. Në momentin kur hyra në skenë, kënga filloj të luaj. Po. Dhe ai momenti kur kënga e kërkon të tupanin, ju ktheva ati djalit që i bin të qypit tash, po tupangjia thash ku është? Ata ishin dy veta aty. Ata dy veta ishin. Unë kisha në kokë, në mendje kisha që ishin tre veta. Unë kisha një vit që punojsha me ta. Dhe ai më kthye mu tha, po unë jam ta dhe tupangjia. Uh-huh. Jo, thash ti nuk je tupangjia, thash mu më duhet, thash ai që i bie tupanit se kënga tani po vjena dhe po e kërkon pjesën e tupanit, uh-huh. Thash mu më duket, uh-huh. Më duhet edhe tupani. Ai më bënte non-stop kështu mua. Unë jam edhe ai që i bie të panit edhe qupit. O, të nërpozove? Unë me nerva isha. Fiksohet e njeri u shkret, fiksohet. Isha me shumë nerva, thash, po të panë gjien, ku e kam unë e sot? Fiksohet e njeri u shkret. Po, nga një harë po. Sa bërë? Po këshun, të kërkojnë, a i lejon ti njerëzi që të bënë foto me ty mas koncertit? Ose gjatë koncertit? Po, Ermal, më dhimbën shumë. Edhe unë e kam, për shembull, idola që... Sa e dashur që... Ka dhimbje kjo... Që e dhëmë si... Dhimbje publiku. Po, më dhimbën publiku, sepse kërkojnë fotos edhe unë, për shembull, kam idola që janë jashtë shtetit në Amerikë, ose idoli im është Beyoncé, për shembull. Që do kërkoja unë një foto nga ajo, dhe ajo më thot jo mua, unë ndoshta isha prek shumë, edhe e qes vetën gjithmonë në këpucë të tyre. Po, në këpucat e publikut. Po. Beautiful. Edhe një dit, po bëhesha gati prapa skenës, me dalë në skenë. Kisha 5 minuta para se të dalë, dilja unë në skenë. Do nësë kishe dalë akuma të performoje? Akuma s'kam dalë të performoje. Edhe më tha bodyguardi, tha, më falë, tha, janë dy vajza, tha, që kërkojnë, tha, foto, tha, nga ty, tha, mund të hynë brenda. Wow. Thash pa tjetër që po, thash vesh duhet të bëjmë fotos shumë shpejt, thash se kam 5 minuta, do me thënë, edhe do dalë në skenë. Bërë Genta foto? Tha, po, bëra foto, edhe tha Genta tha shumë bukur, tha ke dalë, tha në skenë, tha ke performuar, tha si super ill, tha shumë na ke pëlqy. I kishe pëlqy? Po, i kisha pëlqy, po thash, dalë? Unë dhe fakt kisha dalë, unë kisha edhe 5 minuta me dalë në skenë, thash të vetë me në performuar, thash që bëra, thash para 5 minuta, vishë në toalet, thash unë. Sta e fort. Po, bra. Edhe në besoni mish, kur Genta performon në banjo, është një div. Hermas, bësha ka, bësha ka se. Okej, një dit mori Genta të banjo grave. Genta, ku... Ku e mbush makinën ti me benzinë ose me naftë? Te karburanti. Ti e gjeni. U tha se mbush në supermarket. Genta, ti... Kur vajte ti në Amerikë? Vajta kur isha 2 muaj. Je rrit atje, domethënë. Atje jam rrit, atje jam shkolluar. Domethënë ti di anglisht? Unë di anglisht. Hello. E flas si ujë. How are you? I'm good, thank you. How are you, Ermal? Sa bukur e flet. Tani për të testuar ty se sa mirë di shqip, se ke ardhur 19 vjeç në Shqipëri. Po. Okej. Okay. Sakt. Ne kemi përgatit një lojë që të shohim se si Genta flet mirë shqip. A mund të shohemi pak? Pa tjetër që po. Sepse tu, në mes të studios, është gati një lojë, e cila... Një sekundë. Mund të shtrihesh aty. Atëhere, loja shumë e thjeshtë. Kjo është tabela Gentës, kjo është tabela ime.
Përmbajtjet që ju do lexoni kanë një kuptim disi të shëmtuar deri diku provokus, por ne duhet ta shpëtojmë fjalin duke mbushur fjalët e fjalis, pra vendet bosh, me disa fjalë të tjera që fjalia mos të duket e pisët. Për shembull, kur fle me pika pika, më fut pika pika. Kjo duket një fjali e keqe, por Genta do të shpëtoj këtë fjali. Unë për shumë kam fjalin. Një herë bëra pika pika në banjo dhe mbulova me pika pika. Atëherë, i kemi këto. Ah, i kemi këtu lartë, po. I ke këtu lartë. Urdhëroni. Atëherë, Genta, ke 60 sekonda ta mbushësh fjalin. Kur fle me pika pika, më fut pika pika. Kurse unë kam njëherë bëra pika pika në banjo dhe mbulova me pika pika. Bëra. Okej, unë barova. Kur fle me pulën, më fut vezën. Kur fle me pulën, më fut një vezë, thot Genta. Si ta fut vezën pulën, më se kuptoj. Ku e ti, unë? Me goj. Okej. Po ku e fut, mi kocë? Në goj? Në goj. Ah, okej. Ups. Okej, okay. Atë, fjalia ime ishte: njëherë bëra dush në banjo dhe mbulova me peshqir. Kur kam pika pika në vesh, më ha pika pika. Kur kam pika pika në vesh? Kur kam pika pika në vesh? Kur kjo kam, është mirë. Kur kam ke diçka në vesh, domethënë? Mund ta bëj pika pika? Kur kam pika pika në vesh? Më ha pika pika. Më ha pika pika. Po ç'është kjo pika traf pika? Traf pika. Jo, do ta zgjidhësh të. Që fjalia të zgjidhet dhe mos të jetë shëmtuar. Kur kam ujë në vesh. Unë më tash. Po ta bëjmë? Do me thënë sekondat, kur shkojnë sekondat? Jo, ka fillu, Lali, sekondi. A, ka fillu sekondi? Po, ka fillu. Po, ti? Po, s'ka gjë. Kur kam? Farë. Mos e thuaj, qa po shkrua? Farë, ose farë. Mos e thuaj qa po shkrua, se të të them. Më ha? Hë, moj, Genta, se t'ikën sekondat. Qa më ha? Që të ha? Si qa fjali të dobet vëri. Kur kam farë në vesh, më ha veshi. Leshi, që është kjo? Leshi. Qa farë? Si farë, ola? Si është kjo farë? Nuk e di, më zdip se farë. Farë. Si han farat I fut farat në vesh? Po, kur i fut farat në vesh. Ska kuptim fjali, ola? Wow. Nuk e farë. Wow. Që është kjo? Farë? Si fut farë në vesh, o gos? Dhe t'ha leshi? Që është kjo? Dhe më ha veshin. A, veshin, po kjo është si lë, nese. Është një fjali shumë kot. Dhe më ha veshin. Është kot farë si fjali. Dhe më ha veshin mua. Atere. Kur nuk e mbaj dot pika pika, filloj shtrëngoj pika pika. Okay. A ka mundësi se e shkruaj vetë?
Barova. Kur nuk e mbaj dot të qeshurën, filloj shtrëngoj dhëmbët. Sa i mafja. Jam i mafja. Kujdes Genta. Oh. Kur më kruhet pika pika, fus pika pika. Pra me vesh. Qa të kruhet ty? Që fut diçkati? Kur më kruhet... Nuk du të shof. Shkruhet dhe pasat të shof. Bëjnë dhe nga shpia mish. Plosojnë një fjallet bosh. Kur më kruhet pika pika, fus pika pika. Zëvëndësoni pika pika që fjalliat mos ketë një kuptim që ditëshëm. Në bikin ta, qa fute? Si thënë jo qetë, kanë atë ajo gjëja kështo? E se do t'ajtë zbulim bashkë. Kur më kruhet shpinda? Po. Cila është nga shpinda? Shpinda është kurize. Po, e kemi pa dëneve të Shqipnis. A shpina? Shpina, shpina. A, oh, okay. Vajza ka ardhur në moshën 54 vjeçare në Shqipëri. Dhe nuk i dimi... Shpina mi shpina. Kur më kruhet shpina, fus qetkën në shpinë. Qa është qetka të shimë? Qetka është ajo gjeja e gjatë që është kështë që e krunë shpindën. Kur s'mun është me dorë ta kruash që e kanë dalë ato? Si thua të asaj? U bëra dritë të... Si kur i lanë të pia ta, e ke po ato qetka? Po të pia që janë të shimë? Po të pia që janë? E po të pia që janë edhe tim sa e Kosovarë që më pak. Po e këzun, që janë të pia? Të pia të janë këshumë, e shtru një të pi. Ti për shamë o s'ke të pi këto në skenë. Furqën, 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 bravo. Furqa është tjetër gjë, furqa është ajo që lanë dhëmbët ose këmbët. Do e thanë, okay, ajo furqa ate... që lanë këmbët e fusunë në shpinë. Nga kjo lojmë sova që ajo që krunë shpinën që e qetka, që pas kam vujt e... gjithë jetën për këtë, se kam kuptu, më gjeni një qetkë, që bira hapë, dhe atere, e pas ke pas shumë fjesht, kur më kruet shpina, fusë qetkën në shpinë, qetka. Hajde më në vesh. Mirë, shumë mirë, ishe mirë. Na, po. Kujdes tani. E fus në gojë pika pika, pastaj përshty pika pika. Në qanë të. Atere! Në treme, më duke si Genta Ismaili. E fus në gojë furshën, pastaj përshty pastën. Super loj, besoj të da bëjmë prap në emisionet të ashtë, në da luajmë për sëri, ndishin që amendoj njerëzit për Gentën dhe këthejmë për sëri në studio. Genta Ismaili or Genta Ismaili? Genta Ismaili. Genta është këngëtare apo këndësimtare? Këngëtare dhe këndësimtare, të dua bashkë. Po këngëtare pra. Këngëtare dhe këndësimtare. Po mendoj se është piktore. I pastë qyteti? Si. Se po vjen Genta Ismaili, prandaj po them dhe sa më pastër aq më mirë. Më pastër. Atëherë po i them Genta Ismaili që të vi. Ti në një këngë të saj? Ja. Po marrim konga Squad Baby ja super fare, krejt. Ka bërë një balad tani, shumë bukur. Ju çka keni bërë? Çka kem bërë? Asnjë sen. A do kishe kalu një natë me Genta Ismailin? Po çe çe. Jemi me Genta Ismailin. Hey. Nami. A shikon që njerëzit janë njerëzit, mija. Shikon që njerëzit janë njerëzit. Si tip njerëzit. Muj, atër di natë që... Ka loj, Jerman. Atër di natë që era i strefi me një këngë Shqibër i namin. Shumë. Qa ka ajo më shumë se ty? Qa ka ajo më shumë se ty? Ty tunet në Amerikë edhe ajo vjen të ashi edhe pushton tregun atje.
Po kjo është që dëshme se një motër shqiptare, vla, për një motër shqiptare, cila motor. Është rritë në Kosovë, pa. Cila është, po, i tha motrave shqiptare, si ta kam i natin, është krenari. Mm-hmm. Bukur. Bravo. Ashtë e drejtë që njerëzit regulohen, për shumë, ta njerëz, ca vajza duan ta zmadhën gjoksin, e ti e ke zvoglu gjoksin. Po. Ka pas kjo një efekt... A vash me gjitha se u zbërteve. Së po fisim për gjoksin. Po lërë të ashtë se s'ka gjë. Ja. O, shqyqë. O, zot. Edhe alë bërja dërgjone, kishtë i problem t'il. Vërtet? Po, me këto gjërat. Mendova që për një gjë tjetër, po nejse. Po, e kom zvoglu. Është vërtet. Se më ka pengu. Nuk shikoj e dot, apo që? Kisha mal të asha barku në timer, mal. Kisha shumë mal të asha barku. Aman o zot. Do shta ti nuk e di, po në 12 prill ti ke ditë lindjen. Mas 5 vitesh! A mund të themi sa vjeqi? Për që di e di, normal. A për themi sa vjeqi? Zdo të themi. Jo, me s'ka problem. 33 vjeqë bën pas 5 ditësh! Genta! Genta Ismaili dhe tërë këto vite. Imagino, nuk e morën vesh kur, a ka apo s'ka të dashur kjo vajzë. Po si doli një i dashur kësaj vajze? Këtë dashur apo jo? Edhe unë e bëj këtë pytje. A këtë dashur apo jo? Ja, s'kam. Nuk ka. S'kam. Njëherë për njëherë s'kam. Zuar me bira pje. E ke aty mi, e ke aty, se kjo është ime, bërdyshi ime. Do t'a hapun. Këtu s'kam fëj. T'a hapun mi, po t'a hapun mi se... Se ju e keni problem, do... Thojnët, zuar, Lali. Zuar. Hatë dhe i qimë. Tani ke bërë një balat të re, a? A kam bërë. Po të keqë, po pëse u bërë kjo zbutja këshu? Pëse u zbutet imi? Ti e ajo që... Po ta shumë këng me Ermal. Po ta dy dashni, po ta squat baby. Të cilat ishin super ritmike. Po, edhe ajo me shupljaka. Ndoshta aq energjike kam qenë, do me thënë edhe aq kam plas aty në videoklipit e mija me këto këngë, publiku thot, Genta, calm down a little bit, do me thënë, relaksohu pak dhe bëje një balat për neve. Shtriju pak, po. Shtriju pak. Atere, e ndjekim videoklipin e fundit të Genta Ismaili dhe këtë jemi në studio. Fjallet s'kan vend, ku ndarja dhem Dhe prap në kalendar Data që e shoh, ma bën të qar Fajne ka mun, fajne ke ti Se mbetëm të lumtur, veç fotografi Fajne ka mun, fajne ke ti Veç kohën është shkuar, jemi bashk në dy Zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet Koha jon më nuk përsëritet Një her zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet Koha jon më nuk përsërite mm-hmm.
koment, fjallet s'ka në vend, ku ndarja dhend. Dhe prap në kalendar, data që e shoh, ma bën të qar. Fajne ka mun, fajne ke ti, se mbetëm të lumtur, veç fotografi. Fajne ka mun, fajne ke ti, veç kohën e shkuar, jemi bashk në dy. Zemra, zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet. Koha jon ma nuk përsëritet. Një her zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet. Koha jon ma nuk përsëritet. Zemra, zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet. Koha jon ma nuk përsëritet. Një her zemra thyhet, me kujtime s'mund të ngjitet. Koha jon ma nuk përsëritet. Dëngjë private do na thuashti? Erman. Por që e ke private? Që e kam private? Po. Në i numër privat, ke e për shumë? Numërin e telefonit tim. E ke privat? Do në thush, a mund të themi këtu numërin e telefonit dhe gendët? Kam private, kam shumë gjëra private, bu nuk më bjenë mend diçka që atë tam tani. Mirë, në rregull. Tashi, me sa maj me në unë, ti ke pasur një martes, një propozim për martes, në sken. Po. E ndjekim pak insertin, se dikush e ka propozuar në sken. Fitulem një këshumë me gjunjë. Sa ti në po? Gjeda Ismaili sot për të këtë dorën për martes, sa jemi të akosht a jo? Po, po jo? Po! Ja të kësi vjetën. Po! Si ka nato, orë janë shmet njerëzit fare, nuk janë fare mirë! Si janë fare mirë! Po pse ma zbulove sekretin, orë? Pra, moj, një pytje kisha unë për këtë propozimin për martes. Ha? Gruaja Genës, ishte dakord me këtë propozim për martes, apo i erdi dhe asaj kështu si e papritur? Burri është për 7 gra, thonë. Bravo, bravo. Kurioz jam çfarë do bëje ti nëse do ishe këngëtare. Mund të punoje për shembull, mund të punoje kasiere? Po kam punu kasiere. Mos ka fut kot, ke Big Market? Po. Jo te Big Market, jo. Kur i kam bët 16 vjetë, kam marrë punën time të parë, isha kasiere në Amerikë, të Walgreens. Ashtë një dyqan Walgreens tirët. Je. Po edhe atë... Je, shumë mirë. Më larguan nga puna. Ma mërë menja. Po, se isha bon shumë. Mose kalu e faturën këshu? Se kalu... Mirë. Imagino e, sigur tjetë Genda Ismaili, një kasiere Big Marketit. Të kam vënë re që ti kërcen këshu. Fort, po fort, ja, fut fort. Edhe me kokë. Orkestra, mund të më boni një bazë shumë të qetë, t'i bëjmë një test Gentës. A mund Genta të sforcohet që njerë njetë në vetë kërcej butë? Kërcej qetë. Mund që është lutëm e dashur, bëj një profë si kur kërcej në këshu. Ku të kërcej, këtu apo atje? Ku të dush, mund dash dhe aty. Bërë një këngë të qetë. Asa bukë. Our lives are.
Nuk ja del dot kjo vajzë si të zekë në tjeta. Absolutisht, po, jo. Më ndova vone që po, po nuk mujta. Mu fansa kërë në shohen rrugë, thonë, hej, na bëj qikë përqeshur. Kërse gjendë kërë në shohen rrugë, na thonë, i thonë, ej, na kërse i gjë. Na kërse i gjë. Na kërse. Do t'a bëjm gentën, do t'a fusim në një sfit gentën, që, kujdes, të kërcej në një sfit me atë që kemi ne këtu. Yeah. Battle dance. Me Kevinën tonë, po. Pa, tjetër që po. Kevina ku je, kur dush? Dance battle. Genda Ismaili kundër Kevinas. Lea ku jemi miq, jemi në dance battle. Jemi veshur. Ja pa thoni tani që kjo nuk ka brek. Ka brek edhe ja ku i ka, i nxjerr për jashtë. Mos e bëni këtë në shtëpi. Atëre, jemi gati për ndeshjen, Genda. Definitivisht. Kevin. Forca. Po, ok. Është shumë e thjesht. Gocat njëra tjetra do futen këtu në mes edhe do kërcejnë. Kush kërcen më bukur, fiton një ark me bu dy. Fillon Genda. Kevina, je gati për t'i dhënë goditjen e fundit? Yes. Forca, se më duket se është çik para jo me pikët. Majmen! Majmen! Futja. Everybody dance now! What? Everybody dance now! Bravo! Bravo!
Hajde këtu, hajde. Ishte një dance battle. Një luft valzimi, një luft kërcimi. Nga ato, që ndodhin rrug, si me ndoni publiku. Një sekund. Fillojnë duart rokitjet për Kevinën. Mja, se kemi tonë. Fillojnë për Genta i Smajlin. Dhe fitoj Genta i Smajli! E, vazhdojmë që jemi me Genta i Smajli dhe je gati për një pytje me spec nga jo e cila të bëri të lodhi të lodhi. Këtë lodhje cila ma bëri, yeah. Jam gati edhe për atë specin e koq. Djenë Kevina! Sa bukur puthen, tashi që u zinë që pari, tashi... Ja, absolutisht. Se gjithmonë du të thuar që u zinë me gotët backstage. Sa mi që ke bukur të sotmi? Më vërte? Jam gjithmonë e bukur. Bravo, bravo, shumë bukur. Falde. Bëja pytjen. Atere, Genta. Me qëfar karikohesh ti? Karikohem nga dashuria. Sa e mirë! Po jo këtë pytjen, jo! Si ka më zinë kjo? Ora, arron gjithmonë pytjen. Ok, këtë pytje këtu, mi. Të bështë të. Kjo është pytja. Hajde. Hajde. Bëja pytjen. I qojnë që. Bjen keqë. Unë e kështu. Thuja, thuja. Dhe gjo, Genta. E ke bërë në njëherë vetën për të rraur, për thjesht nuk ka kush që të rrahe. Të rrahi? Po. E ke bërë? E kam bërë vetëm për të rrahë, për shka pas kush me mra. Po që për qa ke bërë për shumë që u rrahë për të rrahë? Për shumë s'kam përshu duke folë. Si s'ka njeri që t'i rrahë të njerë? Pa ndi shumë ke vira! Do me dhe nërmali, do ndru! Hajde, priti që ka t'i ke parkingu pasaj. Bravo, Genta, energjike si gjithmonë. Ndjekim se si mund t'jesh me Gentën në një jetë normale jashtë televizionit, kur e le për shumë me Gentën për dalë për vrap, ose për të stërvit me Gentën. Ndjekim. Ok, mire, normal, ti do shtë në tregu paka shumë se që ka kërkën ti prej meje, sot. Unë jam shumë i gachëm për të punu, bashkëpunu, për të stërvit, vrap, shumë, vëndë se do pak motivim, leqëm. Do me thënë, një dy fjallë këshu motivuse që të më ngresh qik moralin. Thish. Ti kërko motivim nga ona? Po, e të mërë që ti të jeshtë atë krej, po shonë motivime të. A kërkon motivim nga ona? Po ti të zi koskat, më do të zi. A je gati? Gati. Po zekoj sa i fort je. Në familje. Hajde. O, Ermal, hajde mos të resi smutan që aty, po hajde bonim pak ma i gjall, pak ma... Erdo? Ma aktiv, hajde. Hajde ndi që mu. Oke. Hajde. Nuk i zi dhe mirë, ja. Ndjek shumë që. O, Erman, a dirë më rahës ma shpej se mi prishe nirëvat. Aman, më. Aman, më se duzga shumë se po merën mend. A do ham në i gjenë të shia për qarë? Jo, në do ham ati gjë do ushtrojnë. Mi prishe nirëvat, mi prishe. Se po se duhet të ushqim edhe trurin. Si më ta ushqim shtrurin? Qullë vëz.
Ushtrimet e kemi mbaruar, vetëm meditimin na ka mbet. Ormal, apo qosha dhe të shkulla prej flokve? Sa po qosha? Qu, qu shpejt, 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 hajde, hajde, hajde. Një gjithë kuptojon. Pse ti testoni edhe unë të kushim pjerave? Pse mos vi dhe unë testoni, pse unë ke kushim pjerave? A mos bë pyti, Ermal, se ta futa kokën, kësht ta futa. Jam shumë mirë zdo. Ta shi do të bëjmë një sprint të fort, Ermal. Jepe, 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 jepe. Ktheu se kam arru qak makon, ktheu, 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 ktheu. A din qka le e fare, ktheu prap. Oh, s'ka problem. Faleminderit shumë, Genda. Ishte shumë stëvitje e mirë. Edhe unë besoj marrum, ha? Po çfarë marrumi, kjo është vetëm nxjerrje. Tani do fillojmë stërvitjen. Bravo, Kjeta, bravo! Ja dhe Kjeta Ismaili në variantin aktore. Dhe tani jemi gati për pyetjet nga Facebooku. Pyetje nga Facebooku. Facebooku! Facebooku! Ja, ja, okay. Rahim Salilari thotë, Ermal, thuj Gentës, pse nuk bën një këngë me Noizin? Apo ke frikë se janë 30 veta dhe nuk i mban dot? E mirë kjo. E ke menduar në e këngë me Noizin? Jo. Që do? Se ka menduar. Që do? Që do, mi, që do. Behar Karaj i thot, për shëndetër majë thuj Gentës, që levizesh bën si këngëtare që e bën publikun për vete? Bëj levizet të ndryshme. Lëvizje pak oriental, pak hip-hop, pak latino, edhe këtu i përzi gjitha bashk, edhe këtu dalin gjitha bashk, gjitha bashk. Edhe në një, në një performancë. Po, Leutrim Gjaferi thotë, thuj Gentës me ato të tundura, të shkundura që i bën duke kërcy, a e për drevër ndo njëherë? Ka nges në i gjë përshumë të ne organ, që... Lëvizje shprev ka përshumë. Asë njerës më kanë dëllë këtë nga që jam elastike, thashe dhe më parë, po prej qafës kam problem, se për e tundi qafën shumë pra, jo, në skenë. A ty kam problem shumë. Dikë shu, edhe këta metalarët me probleme janë. Po. Alban Salahi, thotë, qëfar numri e ke gjoksin? Nuk e di asë vetë, mami e me din. Ajo i mba numrat, e? Po. E ka mami financier! O, zotë i motë. A jetë Hasa, thotë, përshëndet e Ermal, pyte Gentën, pse ke ngelur pa martuar? Nuk është që kam ngelur pa martuar, po une nuk besoj që të nuk besoj në ato... Në atë mentalitet, dikush që e ka, për shembull, që të martohet, duhet pa tjetër të martohesh kur i ke 16 vjet, 18 vjet, 20 vjet. Unë akoma jam e re, akoma kam jetën për para, edhe nuk mendoj që kam ngelë pa martuar. Po. Do shta i burri jot nuk ka lindë akoma? Po presë që të lindë. Si Jennifer Lopez, edhe ajo, ka morë burrin sa që unë i vetë. Sa që unë i vetë. Si kur ka djallën e vetë. Po, po pse jo? Do me thënë, kur zgjohet burri Jennifer Lopez, e merë kjo, e lanë, e shplanë, i e për të ngrënë, edhe e qonë në të shkollë. Këto ishën pytin nga Facebooku, faqë. Dhe boni gati mi, sepse tani do të shkojmë tek një lojë e re për emisionin ton, është përgjigju tre pyetjeve mbi sust. Jemi gati për sfidën midis Kevinas dhe Genta Ismailit. Takoni goca për erë fundit. Është një quiz shumë interesant. Unë do bëj një pyetje
Atëherë, unë do them një pyetje. Po. Dhe qetësoni, qetësoni, okay. Mos ndodh në shitash. Është shumë bukur këtu prandaj. Gjatë gjithë kohës goca do hidhen. Unë do t'i bëj pyetje njërës dhe do them për shuall, për shembull. Më thuaj 3 miq nga programi Zing. Okay. E ti thua. Miki Besi Ermali. Okej. Okay. Okej? Okay? Po këtë duhet ta thuash kështu. Shpejt. Pastaj do të them dhe ty të njëjtën pyetje që ta barazojmë kohën në cilën kundërshtari përgatitet, do ta vazhdoj pyetjen këtu, që pyetjen e dytë ta dëgjoj kështu, do ta kuptoni. Okej. Okay. Jemi gati. Forca tani, tre gjëra që bën në shtëpi. Ai buk, çoj televizor dhe flej gjumë. Okej, okay, jemi brenda kohës, tre gjëra që bën në shtëpi. Ha buk, flej gjumë dhe shikoj televizion. Okej, okay, tre gjëra që nuk bën në shtëpi. Nuk luaj futboll, nuk kërcej dhe jo kërcej. Çka bëj? Luaj, nuk luaj, nuk luaj, nuk luaj, nuk luaj. Tre gjëra që nuk bën në shtëpi. Nuk jap makinës, nuk pi alkohol dhe nuk nuk shotyrm. Tre këngë që ke i nat. Këngë? Këngë që ke i nat. Këngët e tuja. Okej. Okay. Tjetër. Do të thosh ti. Nuk jep ti. Iku. Tre këngë të preferuara. Billie Jean. Më fort. Huh? Run the world. Ike. Tre gjëra që i ke frik. Darprin, Arsirën dhe... Ike. Tre gjëra me të cilat mund të mbulohesh. Me bajtani normal, me gjop, iku. Edhe me patone. Ja, iku, si iku, iku. Tre fjallë të pisaj që ti i përdor. Tre lloj gjendje emocionale. Si? Tre gjendje emocionale. I vetmuar, happy dhe i brengosur. I brengosur, i pik. Tre lloj shiesh. E ëmbël, e hidhur dhe gjysëm kështu, gjysëm ashtu. Përdia quhet kjo. Okej. Tre lloje formash. Çfarë formash është normal? Tre lloje formash. Tre lloje formash. Forma. Iku, iku, iku. Tre emra që thret dikë me për këdheli. Zemra. Se di se nuk jam tipi për këdheli. Iku, iku. Tre lloj zvaranikësh. Nuk e kuptoj. Zvaranik. Çfarë shihesin? Jo, okay. Tre lloje krevatësh. Hajde. Katror, rrumbullak dhe çu tek. A zvaranik është e të në kështo? Tu... Po, dalje ke marru të entën atë. Okay. Tre loje, tre emra meshkujsh. Arben, Hasan, Bylbyl. Bylbyl ishte emri burë, okay? Tre loje femrash, tre emra femrash. Loje. Gjyste, Mrika. Dhe frengush. Tre emra të erërash të këshia. Tre emrat e erëra në Turqia. Era... Iko. Maroj, kjo ishte loja. Kujdes, qetësoni, goca, qetësoni. Era... Zoja Zotrini, sfidën e fitoi Miss Kevina. Wow! E kam ti! Me gjitha të! Për e të dhamu këto? Ne ishim me Gentën! Do të fejemi pas publicitetit! Fejemi pas publicitetit! Me një tjetër vajzë inteligjente!